Përshëndetje të nderuar teleshikues, unë jam Endri Xhafo. Këshilli i Lartë i Prokurorisë më në fund u ngrit përpara një jave. Pse më në fund? Sepse afatet ligjore që parashikonte ligji u tejkaluan dhe për këtë arsye Parlamenti u detyrua të zgjidhte një prokurore të përgjithshme të përkohshme, akt ky që u cilësua antikushtetues nga opozita. Por KLP, do të mësohemi ta quajmë me këto iniciale shkurt, KLP është një organ tejet i rëndësishëm sepse jo vetëm që zgjedh prokurorin e përgjithshëm, prokurorin e ri të përgjithshëm, por është ngarkuar me ligj të ngrej edhe SPAK-un, që është struktura e Posaçme Antikorrupsion. Dje, jo më larg sa dje, Këshilli i Lartë i Prokurorisë, pra KLP-ja, është ngritur, ka miratuar disa akte, duke ngritur 3 komisione të tij. Sot ne kemi kënaqësinë të kemi kryetarin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, zotin Gent Ibrahimi, në studio. Zoti kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, përshëndetje, mirë se erdhët në program. Mirë. 2 sfida të mëdha, ngritja e SPAK-ut, që mendohet se do të luftojë korrupsionin në vend, ka dy struktura në vetvete, ka prokurorinë e posaçme dhe byron kombëtare të timit, që është polici gjyqësore, por dhe prokurori i ri i përgjithshëm, 2 momente, 2 sfida për KLP-n. Ta themi sa më shumë KLP që të na mësojë dhe vesh. Falenderoj për qasjen edukative në raport me publikun, sepse vërtet janë ca akronime të reja, këto që janë shumë akronime të reja që kanë hyrë në zhargonin ton me reformën drejtësi dhe e mira është fillojmë mësohemi ato për lehtësinë tonë të komunikimit. Po KLP do jetë një akronim i rëndësishëm në vitet në vijim. Sfidat janë të shumta. Këto që ju përmendët janë jo vetëm më të rëndësishmet, por edhe më të hershmet. Pra ato me të cilat KLP, Këshilli i Lartë i Prokurorisë, do të ballafaqohet pothuajse me njëherë. Ne jemi duke marrë pikërisht me këto çështje në çast që flasim. Do t'i prekim këto çështje, zoti kryetar. Ajo që doja të dija unë është motivimi juaj personal. Përse ju, një njeri që vjen nga bota akademike, një ekspert i shoqërisë civile, kandidon për KLP-n? Faleminderit për pyetjen, është edhe një mundësi reflektimi. Jo se nuk ka pasur mundësi ta mendoj gjatë gjithë kësaj kohe, unë vetë jam emëruar si antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë që në shkurt të këtij viti, por vonesa, siç e dini, erdhi për shkak të vonesës në zgjedhjen e antarëve prokuror të Këshillit. Këshilli është një organizëm me 11 antar, 5 prej të cilëve janë jo prokuror, të zgjedhur nga Parlamenti, që e kreu këtë detyrë në 8 shkurt të këtij viti, ndërsa pjesa tjetër 6 të tjerët janë prokurorë që u zgjodhën nga kolegët e tyre vetëm së fundmi, vonesa që u shkaktuan nga ecuria e procesit të vetingut. Unë vetë kam qenë i përfshirë plotësisht me reformën drejtësi, për rreth 2 vite ka qenë vetë një gjë me cilin jam marrë, me hartimin e rregullave dhe në atë moment, si thua, lindi dëshira që kontributet e mia t'i kem jo vetëm të këtij lloji, jo vetëm të kësaj forme, pra në formën e hartimit të rregullave, por mundësisht edhe në formën e zbatimit të tyre. Pra, një produkt që shpresoja atëherë dhe që tani është bërë realitet, që ta merrja përdorje që në fazën e hartimit të rregullave deri në fazën e produktit, pra në fazën e zbatimit të këtyre rregullave në të mirë të shoqërisë. Zoti kryetar, ju thatë që jeni zgjedhur në shkurt të këtij viti, pra ju jeni kandidaturë e thirrjes së 6 të një komisioni ad hoc, komisioni i përkohshëm, që u ngrit për kandidaturat e shoqërisë civile. Ka pasur 6 thirrje, 5 të parat kanë dështuar. Unë në fakt nuk jam nga ky grupimi, unë erdha nga bota akademike, unë jam kandidat i shkollës së magjistraturës. Në fakt, ju keni shumë drejt, sepse faktikisht 20 vitet e mia të fundit janë kaluar shoqërinë civile, kam punuar për një organizatë shoqërisë civile, sidoqoftë duke qenë se kisha 2 opsionet për të kandiduar, zgjodha opsionin e botës akademike dhe kandidati i shkollës magjistraturës. Ju, por fakti është që 5 thirrje të shoqërisë civile, për shoqërinë civile, për kandidaturat dështuan. Shumë e vërtet. Unë kam një shpjegim të thjeshtë për këtë. Është një skepticizëm i përgjithshëm që e kemi të gjithë ne në raport me reformën drejtësi dhe me ligjërisht është thënë nga komisionet ad hoc që kandidaturat e paraqitura nuk plotësonin kriterin 15 vjeçar të punës si jurist. Po. Është e vërtetë. Tani nuk ka Shqipëria jurist nga shoqëria civile, apo është kjo që ju ndërpreva që po thonit skepticizmi? Unë mendoj që skepticizmi. Unë mund të mbroj tani me njëherë 10 emra personash që e kanë këtë kualifikim që janë, si thua, militus në shoqërinë civile prej dekadash dhe që njëkohësisht janë dhe jurist të sprovuar me eksperjenca edhe më shumë se 15 vjeçare. Sidoqoftë besoj që ka qenë skepticizmi që ka ndikuar në mungesën e ofrimit
të tyre si kandidat në këtë proces. Skeptik nga se? Skeptik sepse kjo reformë që ne pam në 2016 ishte vetëm e fundit në valën pafund të përpjekjeve që janë bërë në Shqipëri për ta reformuar sistemin e drejtësisë. Vetëm se ndërhyrjet e shkuara kanë qenë të fragmentarizuara, kanë qenë sporadike dhe të copëzuara. Nuk ka pasur një qasje frontale, siç ishte kjo e 2016-s, pra që u adresua praktikisht çdo aspekt, çdo komponent i sistemit të drejtësisë me objektiva të qarta. Objektivat ishin shërnjosja e korrupsionit, forcimi i profesionalizmit dhe i meritokracisë në këto sisteme. Pra kishte një udhëheqje të qartë kuptimin e një policy, si një politikë që duhej ndjekur. Kishte edhe një rezervuar të burimeve njerëzore të vënë në dispozicion të reformës, si kur ndonjëherë. Në këtë kuptim, kjo reformë ishte ndryshme nga të tjerat, edhe për nga rezultatet, edhe për nga ato çka përngarësitë që solli. Sidoqoftë, duke pas parasysh historinë e dështimeve në reformat në sistemin e drejtësisë në të shkuarën, që unë mendoj që kanë ardhur për shkak të copëzimit dhe të mungesës objektivave të qarta, është e justifikueshme në një farmase që prevaloj një skepticizmi në radhë të atyre që mund të militonin në radhët e institucioneve të reja. Zoti Por që zgjodhin që të qëndrojnë në hije. Po, zoti kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Ligji, ju keni qenë një nga bashkëhartuesit e reformës në drejtësi. Keni qenë kryetari i Këshillit të legjislacionit në pranë Ministrisë së Drejtësisë, si ekspert i pavarur, pra një nga ekspertët e lartë të kësaj reforme. Tani t'ju pyes si bashkëautor i saj. Keni parashikuar për të rikthyer asaj që thash në fillim deri në detaje se ç'ndodh në rast se nuk është ngritur KLP-ja, që ju sot kryesoni, për të zgjedhur një prokuror të përgjithshëm të përkohshëm, dhe nuk kishit parashikuar se ç'ndodh kur kemi njerëz nga shoqëria civile që janë skeptik, nuk duan të marrin pjesë. Vullnetin e lirë nuk e detyron dot. Kjo është e vërtetë, kjo është absolute, nuk diskutohet ajo. Domethënë besueshmëria nuk është diçka që mund të fitohet në pak muaj, në pak kohë, me disa shfaqje televizive, me disa premtime. Besueshmëria e institucioneve, besueshmëria e sistemit ton politik, se në fundit ka qenë besueshmëria e sistemit politik ajo që është vënë pikë pyetje, të kuptohemi drejt. Në rast se dikush heziton të konkurrojë për të qenë antar i një institucioni të rëndësishëm kushtetues, pavarësisht se i plotson gjitha kriteret që kërkon ligji për këtë punë, mungesa e besimit këtu i atribuohet sistemit ton politik, edhe jo faktit që këto institucione nuk do të jenë në gjendje të sjellin produktet cilat të gjithë i presim, sepse të gjithë mendonin që politika doja dalë në një mënyrë apo tjetër të influencojë zgjedhjet tek njerëzit, doja dalë edhe më tej të influencojë rezultatet e punës së këtyre njerëzve. Ky problem mund të përballem me këtë problem, me këtë çështje, me këtë skepticizëm, mund të përballemi kur antarëve aktual të KLP-s të mbarojë mandati. Kujtoj pra ju e thatë dhe vetë, 5 antarë të KLP-s zgjidhen nga radhët e jo prokurorëve, 2 nga bota akademike, 2 nga avokatura dhe 1 nga shoqëria civile. Pra janë njerëz të cilët nuk i detyron dot të kandidojnë. Absolutisht jo. Nuk është se kam dhe nuk duhet një kandidaturë, po duhen të paktën 6 nga bota akademike për të plotësuar 2 vende, të paktën 6 nga avokatura për të plotësuar 2 vende, dhe të paktën 3 nga shoqëria civile për të plotësuar 1 vend. Dhe është e vërtetë që arritja e këtyre shifrave u lëkund në disa raste, por përfundimisht duke pasur parasysh edhe këtë skepticizëm të madh, që unë e them një herë, besoj atribuohet mënyrë se si kanë ndërvepruar në të kaluar në sistemin drejtësisë me sistemin politik në Shqipëri, ku ky i dyti ka gjetur gjithmonë rrugën për të ndikuar dhe për të mbizotruar mbi të parin. Besoj që kjo ka diktuar edhe mungesën e besimit të njerëzve për t'u ofruar me idenë që e vendosim tani në perspektivën e marrimit të mandateve. Jeni me mandate 3 dhe 5 vjeçare në KLP. Do të detyrohet KLP-ja të rinovojë antarët e saj. Ka njerëz nga bota akademike apo nga shoqëria civile që nuk duan të marrin pjesë. Unë besoj që këtë rrezik e kaluam herën e parë. Në përfundim të afatit 3 vjeçar për 5 nga 11 antarët e Këshillit, unë jam i sigurt që numri i kandidaturave ka për të qenë shumë i madh. Për disa arsye. Dakor. Ju edhe jeni datë përgjigjem, pra numri ka do jetë shumë i lartë, por kjo është çështje besimi. Këtë nuk e vërtetojmë dot. Unë të pyes konkretisht. Kriteri i kandidaturave 3 për një post, mos ndoshta duhet bjerë
mendoni se ky kriter duhet ripar? Shiko, mendoj që jo, sepse mënyra se si është konceptuar i gjithë procesi i përzgjedhjes së kandidaturave deri në fazën finale të emërimit disa për këtyre kandidatëve nga kuvendi, është i tillë që nga njëra anë synon të përfshin këtë proces institucione jashtë politikës, që këto institucione jashtë politikës kanë një rol të rëndësishëm në përcaktimin e një numri shterues kandidatësh dhe që politika pastaj të ketë një zgjedhje të kufizuar vetëm brenda këtij numri kandidatësh. Kjo marr vetëm një analogji të vogël. Kemi rastin e presidentit të Republikës. Për të mos e çuar vendin në zgjedhjet parakohshme, politika gjeti një zgjidhje. Në rast se presidenti në 2 raundet e para nuk zgjidhet me shumicë cilësuar, në raundin e tretë presidenti zgjidhet me shumicë të thjeshtë. A nuk do të ishte ky kriter një për analogji jo shtrëngues, pra mospasja e 3 kandidatëve nuk çon detyrimisht në ngërç për rinovimin e KLP-s apo të KLG-s, se kemi edhe KLG nga krau tjetër. Patjetër, unë shikoj përsëris, në rast se ishte e vështirë të gjejë një numër të mjaftueshëm kandidatësh, kjo është vetëm çështje e skaluarës. Herën e parë, në kushtet e mungesës madhe të besimit, ju përpoqja ta shpjegoj pak më parë, ne gjithsesi patëm një numër të mjaftueshëm kandidatësh. Herën e dytë, kur institucionet e krijuara kanë treguar se sa të rëndësishme janë, kanë treguar se çfarë janë në gjendje të prodhojnë për këtë shoqëri, kur statusi ynë këtë konfirmuar si statusi i funksionarëve të rëndësishëm të këtij vendi, me të gjitha përgjegjësitë dhe shpërblimet morale që meritojmë, atëherë jam i sigurt që numri i kandidaturave do të jetë shumë herë më i madh se ai që ka qenë kësaj. Keni besim se numri i kandidaturave do të jetë më i lartë nga çka qenë dhe nuk jeni për ndryshimin e këtij kriteri ligjor. Jo, sepse ai kriteri ligjor është produkti i një llogarie shumë të gjatë dhe një analize shumë të gjatë që kërkon të kombinojë përzgjedhjen profesionale të kandidatëve dhe me një diskrecion të kufizuar nga ana e politikës, pra Parlamentit në rastin konkret. Megjithatë, në zgjedhjet për organet e reja të sistemit drejtësisë, ku KLP-ja është njëra prej tyre, kemi KED-n, Këshillin e Emërimeve në Drejtësi, që zgjedh anëtarët e gjykatës kushtetuese, propozon anëtarët e gjykatës kushtetuese, u gjendëm përballë, le të themi në rastin e fundit, përballë certifikimit të precedentit Lalla. Jam i sakt në këtë konstatim? Certifikimit të precedentit Lalla në çkuptim. Një kandidat për një post. Po. Rasti i KED-s është një rast krejt i ndryshëm në fakt nga ky yni, nga rasti i kandidimeve për KLP dhe për KLG, sepse në KED mos harroni që ju pyes jo vetëm me cilësinë e kryetarit të KLP-s, po ju pyes dhe me cilësinë e autorit, bashkëautorit të ky seti juaj i parë pyetjeve është evidente që i dedikohet më shumë shkuarës se sa reformës në drejtësi. Po, patjetër. Rasti KED-s sepse është një institucion i krejt kësaj arkitekture, patjetër, cilën duam të kuptojmë nëse është apo jo kaq i koklavitur dhe kaq e ndërlikuar sa është thënë që është. Kështu që rasti më i mirë të duke pasur juve përballë. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi është një trup përsëri kolegjiale, e cila përbëhet nga magjistrat që janë në detyrë në nivele të ndryshme, në institucione të ndryshme. Gjykata kushtetuese, këta nuk janë magjistrat në fakt teknikisht, po përfaqësues nga gjykata kushtetuese, përfaqësues nga gjykata e lartë, nga Prokuroria e Përgjithshme, gjykata e apelit, Prokurorisë e apelit e kështu me radhë. Këta magjistratë janë në detyrë. Ligji vendos disa kritere se cilët për këtyre magjistratëve mund të jenë anëtar të KED-s. Edhe ky set kriteresh është ekzigjent. Në të gjithë reformën mund ta vresh këtë si një fije të kuqe që kriteret janë ekzigjente. Për çdo kandidat për një funksion publik. Po ja t'ju jap një shembull konkret. Janë ekzigjente. Ja t'ju jap një shembull konkret. Në rastin se në zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm, ju mund të zgjidhni jo vetëm një kandidat që është magjistrat, por dhe një kandidat që ka gratë shkencore. Në rastin e anëtarëve të KED-s duhet ishin të gjithë magjistrat. Po, përjashto ata që vinë nga gjykata kushtetuese që nuk duhet të jenë magjistrat. Flasim rastin e prokurorisë, cili është presidenti Lalla dhe këtë e kam për teleshikuesit. Presidenti Lalla është ish prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla, dërgoi pranë Parlamentit në shortin e parë që u hodh për KED-n vetëm një kandidaturë që sipas tij përmbushte kriteret ligjore për të qenë kandidat. U ngrit ambasadori amerikan aso kohë dhe e akuzoi prokurorin se nuk po respektonte ligjin e tjera. Presidenti i Republikës, sot president aso kohë kryetari i kuvendit Ilir Meta, bëri një verifikim të procedurës dhe tha që procedura është ndjekur në rregull dhe vetëm një nga të gjithë prokurorët plotësonte kriterin për të qenë kandidat.
Pra ky është precedenti Llalla. Të njëjtën gjë bëri zonja Marku me kandidaturat që dërgoi kësaj herë për KED-n. Ata u zgjidhën antar të KED-s. Prandaj them certifikimi i precedentit Llalla, mungesa e njerëzve magjistrat në radhë e prokurorisë për të vajtur më shumë se sa një kandidat për një post. Unë nuk i kujtoj saktësisht cilat janë kriteret për të qenë antar përfaqësues i këtyre organizmave në KED. Kam përshtypjen që duhet të jesh një nga magjistratët që kanë mbaruar shkollën e magjistraturës dhe që të jesh në një nga këto institucionet. Rastësia bëri të mundur që në Prokurorinë e Përgjithshme në atë moment kur erdhi koha për të çuar kandidaturat për antar në Këshillin e Emërimeve të Drejtësisë mos kishte shumë prokuror. Edhe kësaj herë, vetëm një nga Prokuroria e Përgjithshme dhe një nga Prokuroria e Apelit me magjistrat. Ky problem vjen duke u lehtësuar me kalimin e çdo viti, sepse magjistratët kanë hyrë në sistem prej rreth 20 viteve, tani mos qofsha e gabuar, dhe numri i tyre në çdo hall të sistemit vjen duke u shtuar çdo vit, edhe në Prokurorinë e Përgjithshme. Nëse kemi një magjistrat që ka përfunduar shkollën e magjistraturës, tani vitin që vjen do kemi 2, 3, 5. Pra është një problem që vjen duke u lehtësuar. Kriteret e ligjit janë ekzigjente përsëris, por vështirësia që pam herën e parë do të vi duke reduktuar me kalimin e kohës, sepse në çdo aspekt që mund të merrni ju, numri i kandidatëve do të rritet natyrshëm, ose për shkak të numrit të magjistratëve që kanë përfunduar, për shkak të shtimit të numrit të magjistratëve që kanë përfunduar shkollën e magjistraturës nëpër institucione të ndryshme, ose për shkak të rritjes besimit edhe të vetdijes të kandidatëve potencial për rëndësinë e këtyre pozicioneve që kësaj radhe nuk si thuaç, kërkuan aq sa duhet për shkak të atij skepticizmit që u mundova të shpjegoj në fillim. Dakor, zoti Ibrahimi, kryetar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, KLP, përpiqem ta them dhe gjatë dhe shkurt dy bashk, do të kalojmë në ndërprerje të shkurtër, do të rikthehemi sërish, do doja t'ju pyesja përsëri do mbeten tek reforma, po kësaj herë në lidhje me KLP-n, pra Këshillin e Lartë të Prokurorisë, dhe sigurisht do të flasim pak më vonë edhe për sfidat që ju presin juve, krimin e SPAK-ut dhe emërimin Kriteret për zgjedhjen e prokurorit të ri të përgjithshëm. Nderuar teleshikues, kalojmë në ndërprerje, rikthehemi sërish pas pak. Rikthehemi sërish në studio, nderuar teleshikues, jemi me Gent Ibrahimin, kryetar i KLP-s, Këshilli i Lartë të Prokurorisë, që presin dy sfida shumë të rëndësishme, zgjedhja e prokurorit përgjithshëm dhe krijimi i SPAK-ut, struktura e posaçme Antikorrupsion. Folëm pjesën e parë për motivimet tuaja personale dhe ju pyeta në fakt edhe me cilësinë e personit që është marrë me reformën drejtësisë si një nga bashkautorët e saj. Keni qenë ekspert i lartë, keni qenë kryetari i komisionit të ekspertëve që është marrë me këtë reformë. Ju pyeta për motivet personale dhe më thatë si njeri që është marrë me reformën, do doja në një moment saktuar edhe ta prekja, të përpiqesha ta zbatoja. Dhe jeni në thirrjen e 6 që ka bërë shoqëria civile, jeni unë erdhet nga bota akademike, por kjo ka ndodhur, pra folëm dhe për mungesën e njerëzve dhe problemet që pati me njerëzit. Tani ju bëj një pyetje. Një nga marrëveshjet që ka qenë me ndërkombëtarët politike ka qenë që personat që do merren me reformën nuk do të jenë antar të saj, nuk do të jenë antar të institucioneve të reja drejtësisë. Është shkelur me rastin tuaj kjo. Pse? Për shkak të mungesës së njerëzve? Kam dëgjuar që ka një marrëveshje, po le të themi që ka pasur një marrëveshje zyrtare e cila u materializua tek ligji për vettingu, ligji për krijimin e organeve të vettingut, aty u tha e zeza mbi të bardhë që personat që kanë punuar për reformën drejtësi nuk mund të jenë kandidat për organet e vettingut. Është një ligj absolutisht antikushtetues, secili nga ne që morëm pjesë si këshilltar, si ekspert për reformën, po të zgjidhte ta ankimonte në gjykatën kushtetuese, nuk kishte e mundur në atë kohë. Ankimi individual nuk mund të konsumoj për këtë arsye në atë kohë, megjithatë ky është një ligj krejtësisht antikushtetues. Arsyeja sepse nuk mund të marrë asnjë hap për ta sfiduar kushtetueshmërinë e këtij ligji, kishte të bënte me rolin ton si ekspert në hartimin e reformës. Ne me atë reformë u identifikuam personalisht e deshëm, dham maksimumin ton profesional dhe moral. Dhe në këto kushte, pavarësisht faktit që
marrëveshja e materializuar në një dispozit në ligjin për vetimin. Ne nuk duhet merrnim pjesë në ato organe, pavarësisht faktit që ishte krejtësisht antikushtetues, asnjëherë nga ne nuk zgjodhi rrugën që ta sfidonte në një mënyrë apo në tjetrën. Kurse sa i takon një marrëveshje që ne të mos merrnim pjesë në asnjë organ, kjo nuk mund të jetë saktë. Domethënë një marrëveshje politike apo gentlemanësh nuk mund të mbivendoset parimeve kushtetuese drejtës gjithë kujt thonë ju për të. Edhe ajo e para ishte antikushtetuese. Kjo do ishte, nuk e di, nuk kam fjalë. Edhe një moment tjetër politik në projekt kushtetutën e datës 18 korrik, kujtoj që është miratuar 21 korrik me konsensus, ka qenë vendosja e një filtri parlamentar për të zgjedhur kandidaturat që do vinin nga shoqëria civile, nga bota akademike, sikurse jeni ju, pra jo prokuror, antarët jo prokuror të KLP-s. Dhe është hequr kjo dispozit, është arritur konsensusi dhe është miratuar. Pse ka ndodhur kjo? Në fakt për shpjegim për teleshikues, sepse opozita asaj kohe që të jepte votat e saj, mendonte se kjo do të ishte një dispozit që do të jepte mundësi majorancës aktuale për të kapur organet e reja të drejtësisë. Kjo u miratua me konsensus. Ama është futur me ligjet të cilat opozita më pas nuk i ka miratuar. I vetmi ligj nga ligjet e reformës së drejtësisë që është miratuar me konsensus është ai për SPAK-un. Krijimi i strukturës posaçme antikorrupsion. Parlamentar ekziston. Ajo çka ekziston sepse është futur me ligj. Jo, filtri parlamentar ekziston në kushtetut. Ajo çka nuk duket haptas në kushtetut dhe që duket haptas në ligj është ekzistenca e filtrave para parlamentar. Pra, që ti si kandidat të mund të paraqitesh para këtij filtrit parlamentar që konsiston në një procedurë administrative të kryer nga sekretari i përgjithshëm i kuvendit dhe një procedurë administrative përsëri të kryer nga një komision i posaçëm brenda komisionit të ligjeve. Ky është filtri parlamentar. Përpara se të kalosh në këtë filtr që parashikon kushtetuta, ligji ka shtuar dhe një filtr tjetër, duke marrë shkas përsëri nga një pjesë tjetër e urdhërimit kushtetues, ka shtuar dhe një filtr tjetër para parlamentar. Pra që unë të vija deri në këtë fazë, kam kaluar dhe dy filtra të tjerë. Filtrin e institucionit propozues, që është shkolla e magjistraturës, ka një procedurë administrative që konsumohet brenda institucionit propozues, filtri i parë, dhe filtri i dytë është një trup ad hoc e përbërë nga rektorët dhe dekanët e universiteteve që kanë fakultete juridike, cilët përsëri bëjnë përzgjedhjen e kandidatëve deri në ditën e tyre. Pra ka dy filtra, këto dy filtra nuk parashikohen drejt për drejt në kushtetutë, por janë shtuar nga ligji. Cilët opozita mendon se mund të kapeshin më lehtë nga majoranca. Po tani majoranca vepron me kollaj brenda parlamentit, sa aty është majorancë. Majoranca nuk është majorancë në shkollën e magjistraturës dhe në këtë trupën ad hoc të rektorëve dhe dekanëve. Pra, nëse majoranca i gjen shtigjet për të ndikuar tek organet kolegjiale të shkollës magjistraturës dhe tek trupa ad hoc e rektorëve dhe dekanëve që bëjnë përzgjedhjen e kandidatëve, ta dalin me 10 kandidatë. Atëherë majoranca vepron me kollaj si e tillë brenda kuvendit, sepse ajo aty është majorancë, nuk është majorancë në shkollën e magjistraturës as në universitetet e Shqipërisë. Këto dy filtra e zvoglojnë dhe e dobësojnë rolin e majorancës, nuk e shtojnë atë. Ty bëj një pyetje për autorsinë e reformës në drejtësi. Kë mund të quajmë autor të saj? Ju ekspertët, politikën që ka tërhequr nga një vend, ka shtuar nga diku tjetër, aktori jashtë parlamentit, jashtë shoqërisë shqiptare? Të gjitha bashkë. Kuptohet që roli i këtyre tre grupeve të aktorëve, nëse mund t'i quaj kështu, ka qenë me intensitet të ndryshëm në fazat ndryshme të reformës. Në fazën e parë të reformës, roli ynë i grupit të ekspertëve ishte pothuajse i plot. Pothuajse gjithçka ishte produkti ynë. Në fazën e dytë, produkti ishte i përbashkët midis politikës dhe faktorit ndërkombëtar. Kuptohet që ne pasi prodhuam propozimet tona, të cilat shpesh ishin me disa opsione, jo vetëm një propozim i vetëm, këto u morën dorë nga politika dhe deri në vendimarrjen finale, që është kjo që kemi sot. Zakonisht kështu shkojnë procese. Ky është një proces ideal, do thashon, sa i takon rregullbërjes, ku në pjesën e parë të lojës refreni është në dorën e teknikëve dhe pastaj më tutje merret nga Komisioni i Venecias, që është komision ekspertësh të pavarur i Këshillit të Evropës. Në dy raste, projektet që keni përgatitur ju i kanë ndryshuar. Keni një koment për këtë? Jo, është një rol i natyrshëm i proces i natyrshëm teknik. Opozita e ka gjithmonë trajtuar në aspektin politik, pra të një tentative të majorancës aktuale. Edhe opozita edhe shumica, atë punë bën. Ata çdo
ajo çka bën politika është që çdo gjë e shndron politik. Edhe kjo ju si jurist jeni ndjer, si jeni ndjer në momentin kur dikush thotë, jo, kjo gjë nuk shkon ose kjo gjë do të ishte bërë ndryshe. Besoj që është një proces normal, sepse rregullat e lojës të cilën e luajmë të gjithë ne si shoqëri duhet kalojnë për dy lloje filtrash, një filtr teknik dhe një filtr politik. Dhe është pikërisht ajo çka ka ndodhur edhe me reformën në drejtësi. Dy filtra. Me këtë radhë, me këtë renditje. Filtri politik është ai që siguron shoqërinë që produkti është i tillë që nuk privilegjon një pjesë të shoqërisë përkundrejt një tjetër. Filtri teknik është ai që siguron që zgjidhjet janë funksionale dhe që janë kushtetuese. Dakor. Dikush nga opozita, jo më larg sa sot, më tha që është për ju, një profesionist shumë i mirë, është e ka mik, por është një njeri vendosur atje nga mazhoranca, duke bërë një lidhje me faktin, ky është fakt, që ju jeni kunati ish ministre Skodheli dhe keni qenë një ekspert i fondacionit Soros, i sponsorizuar, i paguar më saktë, si gjithë ekspertët e tjerë, jo vetëm ju, nga ky fondacion, dhe sipas opozitës janë disa tregues që e bëjnë atë edhe politikisht të artikuloj pretendimin se reforma në drejtësi dhe institucionet e reja po kapen nga mazhoranca aktuale. Unë besoj që kjo është vazhdimi të bëjt politikë. Dhe ata bëjnë politikë si që bëjnë politikë dhe të tjerët, kjo është më normale në botë. Dhe ndryshimet që ka bërë projekteve që ju keni përgatitur Komisioni Venecias nuk çojnë ujë, le të themi, në mullirin e opozitës të pretendimit tyre që ka pasur një tentativë me apo pa qëllim? Nuk mund të përgjigjem në përgjithësi për cilat ndryshime është fjala konkretisht. Unë di që projektet që ne kemi të çuar ka qenë për byron kombëtare të timit. Për shembull që e keni ju detyrë sot si Kreu i KLP-s ta krijoni. Po s'ka ndonjë, shiko. Ato ndryshime që janë bërë janë ishte menduar të ishte pjesë e Ministrisë Brendshme apo jo? Jo, asnjëherë. Byroja kombëtare e timit. Jo, absolutisht asnjëherë. Në këtë pikë nuk ka pasur asnjëherë asnjë ide të tillë. Byroja kombëtare e timit, gjeneza e byros kombëtare të timit është një shqetësim i vjetër që ka shqetësuar hetimin në Shqipërinë përgjithësi dhe hetimin e krimit ekonomik me çati, kanë fjalën për korrupsionin, për krimin organizuar e kështu me radhë, ku komponenti policor i punës hetimore, se puna hetimore ka dy komponentë, ka komponentin policor që është më operativ, më në terren, ka komponentin prokurorial që ka të bëjë më shumë me klasifikimin ligjor të veprave, me parashtrimin e provave, paraqitjen e tyre e kështu me radhë. Komponenti policor ka qenë gjithmonë paksa jashtë orbite, paksa jashtë kontrollit të prokurorit, i cili është ai që kryen hetimin e qeton. Padyshim. Parasysh se komponenti policia gjyqësore kryen detyra në emër dhe për llogarit prokurorit. Sidoqoftë pavarësisht kësaj strukture që është e qartë për çdo që është profesionist i ligjit, në realitet policia gjyqësore ka qenë disi jashtë kontrollit dhe të prokurorit. Kështu që sa i takon byros kombëtare të timit s'ka pas asnjëherë asnjë ide tjetër përveç se të gjejmë zgjidhje që të paktën kjo pjesë e policisë gjyqësore të jetë nën kontrollin e plot të prokurorisë. Një pyetje e fundit për këtë pjesë të reformës në drejtësi. Në atë karike ku jeni ju në programin e parë, Presidenti i Republikës Ilir Meta deri dje që funksionon te Këshilli i Lartë i Drejtësisë, sepse me ngritjen e KLP-s dhe të KLG-s Këshilli i Lartë i Drejtësisë përfundon se ekzistuari, po deri dje ishte ex officio për shkak detyrës edhe kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, ka pohuar nevojën për rishikim të ligjeve të reformës në drejtësi. Ju si autori i saj mendoni, pak më parë ju pyeta për çështjen e kritereve të personave që thatë që ishin shumë shtrënguese, por mendoni se kriteri i njerëzve do të bjerë me kalimin e kohës, sepse do të kemi magjistratë që do të futen gjithmonë më shumë në sistem, do keni njerëz nga shoqëria civile apo bota akademike që do të kenë dëshirën të marrin pjesë kur ketë nevojë për të rinovuar anëtarët e KLP-s apo të KLG-s, në totalitetin e vet të gjithë strukturës, se nuk janë vetëm ligjet për KLP-n, për KLG-n. Mendoni se kujtoj kemi dy vendime të gjykatës kushtetuese që kanë ndryshuar dispozita të tëra të dy ligjeve të rëndësishëm të reformës në drejtësi, është ligji për statusin e prokurorëve gjyqtarëve dhe për organizimin dhe funksionimin e institucioneve për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar pikërisht pas SPAK-ut. Unë nuk e di se në shprizën e trajtoi presidenti nevojën për ndryshime në ligj, nuk e kam ndjekur atë mision. Në reformës në drejtësi, në totalitetin e saj, nevoja për të pasur përcjell ndryshime. Por nëse mund ta filloj me një pohim të rëndësishëm, ligjet nuk bëhen për të qenë atje për gjithmonë, ato ballafaqohen me realitetin.
aty ku vret që ka zgjidhje që nuk shkojnë ose zgjidhje që nuk janë optimale sa i takon objektivave të tyre, ato mund të rishikohen. Në këtë kuptim, padyshim që ligjet mund të rishikohen. Në kuptimin tjetër, që është kuptimi më imediat, është nevoja për ndryshime në vijim të vendimeve të marrë nga gjykata kushtetuese. Siç thatë ju, gjykata kushtetuese ka marrë dy vendime, por njëri prej tyre ka shfuqizuar disa nene të dy ligjeve bazë mbi të cilat veprohet sot. Po kësaj nuk kemi nga lëvizim. Kjo do bëhet. Kjo do bëhet, duhet bashkohen të kenë shumicën e cilësuar për të miratuar ato ligje. Projekt ligjit janë gati. Kësaj nuk dhe duhet thjesht të votohen. Nga kjo nuk kemi nga lëvizim sepse kemi vendim gjykatës kushtetuese. Flasim për totalitet të reformës së drejtësisë. Pra kemi vonesa në krijimin e institucioneve, për shkak të vetingut, për shkak të mungesës së kandidaturave, për shkaq që nga më të ndryshme. Unë mendoj që problemet, unë mendoj që ligjet duhet të ndryshohen vetëm për aq sa i takon nevojës për t'ju përgjigjur vendimeve të gjykatës kushtetuese. Çdo ndryshim tjetër i ligjeve tani është i parakohshëm se ende nuk kemi parë se si do funksionojnë këto ligje në zbatim. Pra, jam dakord në parim që ligjet mund ndryshohen dhe duhen ndryshuar, kur realiteti tregon që ato nuk janë zgjidhje optimale për problemet që synojnë dhe që janë paramenduara të zgjidhin, por asnjë ndryshim tani pa filluar institucionet e reja nga puna. Punojnë institucionet e reja 1, 2, 3 vjet t'i evidentojnë të çarat, sepse zbatimi i ligjit është pak a shumë si puna e ujit që rrjedh dhe që i identifikon çarat mirë se gjithçka tjetër. Domethënë, për ta përmbledhur, ju nuk shihni për momentin nevojë për ndryshim përveç atyre që do duhet bëhen sepse kemi vendim gjykatës kushtetuese. Absolutisht jo. A priori nuk e hidhni poshtë mundësinë e ndryshimeve nëse funksionimi i institucioneve në të ardhmen do ta nxjerrë këtë si nevojë. E përmbledhur mirë. Një pyetje të fundit përpara se ta kthejmë kapitullin e reformës së drejtësisë dhe të flasim pak për Prokurorin e Përgjithshme dhe për SPAK-un. Një koment tuaj nëse kemi rastin e kryetarit të gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja, i cili është skualifikuar nga Kolegji i Apelimit, që është institucioni i vetingut, pasi dërgoi në KED, në Parlament, shortin për KED-n. Keni një koment për këtë? Jo. Nuk shihni një prapaskencë politike pas? Ja. Ja, edhe po ta shikoja nuk do të merrja guximin ta komentoja sepse di aq pak në këtë fushë se që di shumë më pak se ju, është e sigurt. Domethënë, fakti që skualifikohet në momentin që dërgon kandidatura, sepse po mos ishte, pra sot kemi vetëm një antare, zonjën Viktoria Tusha, cilës i ka marruar mandati i gjykatës kushtetuese, pra kemi gjykatë kushtetuese inekzistente, por do duhet të ishte, për këtë e shpjegoj procedurën për teleshikuesit që të kuptojnë thelbin e pyetjes, pra duhet të ishte ende në detyrë zoti Dedja, që të mund dërgonte edhe veten e tij si antar të KED-s. Qoftë se ashtu si thoni ju, do ishte një gjë as pak e bukur, natyrisht. Jo, kjo janë fakte. Se ndodhi, se mund të jetë një pleksi rrethanash e rastësi që vendimi i Kolegjit të Apelit u mor mbasi dërguan kandidaturat dhe mbasi hodh shorti. Kjo është shumë një konstatim të fakteve. Ju s'keni përgjithësi se siç thash di e sigurt më pak se ju për të punë. Dakor. Interesin e madh të ndërkombëtarëve, keni një koment për miratimin e reformës së drejtësisë? Kujtoj mesazhe të ambasadorit amerikan për deputet saktuar, për marrëdhëniet që ata do të kishin të kushtëzuar me Shtetet e Bashkuara nëse nuk kalonte reforma në drejtësi, heqjen dhe revokimin e vizave për 30 prokurorë dhe gjyqtar në atë kohë. Një efekt absolutisht benign për reformën. Kjo është një reformë për cilën ne kishim nevojë dhe nuk e di se si mund të argumentohet kundër kësaj reforme. Gjithë ne jemi dëshmitar të rezultateve të dobta të sistemit të drejtësisë në këto vite. Domethënë pavarësisht nga vinte, çdo lloj presioni pozitiv ishte i mirëpritur. Unë besoj që ka qenë një presion pozitiv dhe i domosdoshëm për ta çuar përpara, sepse ndonjëherë për fat të keq, objektivat e reformave të mëdha bëhen edhe viktima të lojës politike që ndodh. Kudo në çdo vend të botës, edhe Shqipëria, si çdo vend tjetër i botës, ka përplasje politike, ka interesa politike të cilat kompromitojnë objektivat e reformës. Presioni ndërkombëtar ka shërbyer për t'i dhënë pak më shumë vizion klasës politike për ta ngritur paksa nga betejat e momentit, të cilat janë kudo ndodhur. Kjo është realisht e fundit për këtë pjesë të programit, po perifrazoj një kolegun tuaj jurist, i cili ka thënë reforma në drejtësi, arkitektura e re që krijoi është një mishmash i vërtet. Është një mishmash i vërtet? Jo. As pak. Përkundër, mendoj që ka një ndarje natyrore të roleve ku institucionet janë në një distancë të shëndetshme dhe një opozicion të shëndetshëm në raport me njëri tjetrin në gjendje për të prodhuar produktin më të mirë të mundshëm.
Nderuar teleshikues, do të kalojmë në pjesën e tretë e emisionit pas një ndërprerje shkurtër publicitare për të folur me Gent Ibrahimin, zotëria përpara meje kryetari i Këshillit të Lartë Prokurorisë, që do zgjedh prokurorin e përgjithshëm të këtij vendi. Rikthehemi pas pak. Rikthehemi sërish në studiot nderuar teleshikues, jemi me Gent Ibrahimin, kryetari i Këshillit të Lartë Prokurorisë. Detyra që ka imediate është zgjedhja e një prokurori të përgjithshëm. T'ju bëj vetëm një pyetje, e unë e përmenda në fillim fakt, po e që unë dalëm në dy pjesë të tjera për çështjen e reformës së drejtësisë dhe gjëra që kanë ndodhur në lidhje me ngritjen e institucioneve, me arkitekturën e re. Si e shihni ju si një nga autorët e reformës në drejtësi zgjedhjen e zonjës Arta Markut, jo të individit, po zgjedhjen e një prokurori të përgjithshëm përkohshëm? Si një domosdoshmëri. Binte ndesh me kushtetutën? Jo, mendoj që jo. Kushtetuta parashikon që prokurori kam këtu nenet për se si duhet zgjedhur. Do i 15 vjet përvojë pune, shkolla e magjistraturës këtë mbaruar vettingun, sikur minimalisht vetëm kriterin e vettingut që zonja Marku nuk e kishte kaluar në atë kohë, kur u zgjodh, sot e ka kaluar. Zgjidhjen duhet ta kërkoni të dispozita tranzitore, jo tek e di, dispozita tranzitore. Po, dispozita tranzitore a bie ndesh me kushtetutën? Se ato janë pjesë e kushtetutës, nuk bien ndesh me kushtetutën. Dispozita tranzitore janë të ligjit për prokurorin. Çfarë keni fjalë konkretisht? Dispozita tranzitore flasin për zgjedhjen e prokurorit në rast se nuk është ngritur KLP-ja. Aha, okay. Pyetjen tuaj. Keni fjalën për faktin që prokuroria e re u zgjodh në zbatim të ligjit në një kohë që kushtetuta kishte një rregullim tjetër. Ai ligj është nxjerrë në zbatim të kushtetutës. Dhe përsa kohë që ai ligj qëndron në fuqi i pasfiduar nga kërkush dhe i parëzuar nga gjykata kushtetuese, ai ligj është interpretimi më i mirë i mundshëm i kushtetutës. Dakor. Kur ka konflikt, interpretimi përfundimtar e bën gjykata kushtetuese. Konflikt s'ka pasur, dhe përsa kohë s'ka pasur, ai interpretim që mishërohet në atë ligj është interpretimi më i mirë i mundshëm i kushtetutës. Pra, ai ligj mundson atë veprim që ndërmori Parlamenti, kështu që unë s'kam asnjë koment për tek saj. Mendim personal keni? Jo, është një domosdoshmëri, domethënë sepse shpeshherë ajo që ka ndodhur që vëre është një përpjekje për të gjetur problemin, e cila është shumë konstruktive. Unë e vlerësoj shumë, të gjesh problemin është shumë e rëndësishme. Por shpesh shumë komentues publik ndalen vetëm këtu dhe ja lënë dikujt tjetër përgjegjësinë për gjetur zgjidhjen. Identifikimi i problemit është një fazë shumë e rëndësishme. Po në rast se ju do të pranoni, në rast se ju do të pranoni, në rast ju them një moment, në rast se ju do të pranoni që po kishim një problem, i bini të pranonit deri diku them unë si vëzhgues i jashtëm, një defekt në hartimin e reformës në drejtësi, që ishte ai mos parashikimit se çdo të ndodh me mosngritjen e KLP-s kur ti mbaroj mandati prokurorit. Si fillim unë se kam as pak problem këtë, nuk jam politikan që s'pranojnë kur asnjë problem. Nëse keni vënë re politikanët, duket sikur kanë ditur gjithmonë gjithçka. Jo, nga dy pjesë të para të programit pata përshtypjen që jeni shumë krenar dhe është drejta juaj dhe nuk i vini re asnjë mangësi dhe asnjë defekt reformës së drejtësisë. Jo, absolutisht jo. Përpjekja për të parashikuar tranzicionin ka qenë pjesa më e vështirë e kësaj reforme. Dhe aty është bërë një përpjekje titanike për të parashikuar çdo degëzim të mundshëm të realitetit. Kuptohet që kjo përpjekje ka kufijtë e saj dhe disa situata që janë krijuar siç është kjo, pra nevoja që në përfundim të mandatit prokurorit ekzistues të zgjidhte një prokuror i ri në kushtet sipas parashikimeve të dispozitave tranzitore të një ligji, në një kohë që kushtetuta dhe dispozitat bazë të ligjit kanë një formulë tjetër, siç e thatë ju, është një nga të themi zgjidhjet jo optimale, por kurse si nuk e la pas zgjidhje Shqipërinë. Dhe kjo është e rëndësishme nga pikpamja atyre që kanë menduar zgjidhje. Dakor, e kuptoj. Ishte e nevojshme, ishte domosdoshme. T'ju bëj një pyetje, kam këtu ligjin për prokurorin, gjithsesi kriteret janë disa, parashikohet në disa nene 22, 23 tjera. Kemi kriterin 23, pse ndalen te kriteri 23, sepse nëse kriteri neni 22 që janë kushtet ligjore, që parashikon të ketë mbaruar shkollën e magjistraturës ose të ketë një gradë shkencore, është një gjë e matshme. I ke bër, si ke bër, e ke, se ke. Të kaloj me sukses vettingun. Është një vërtetim që merret, ke kaluar kesh qenë apo jo antare bashkëpunëtor ose i favorizuar nga sigurimi i shtetit, edhe kjo është një vërtetim që mund të merret dhe i matshëm. Informator ose agent shërbimeve sekrete, edhe kjo është një certifikat sigurie që jepet nga
organet kompetente, të mos jetë larguar nga detyra për shkaqe disiplinore, kjo është e matshme, vin tek neli 23 që thotë kriteret për vlerësimin e kandidatëve, pra këto ishin kushtet ligjore. Kriteret thotë rezultatet e vlerësimit profesional kandidatit në fushën e drejtësisë penale, i matshëm, integriteti moral dhe profesional i kandidatit, aftësitë organizative dhe drejtuese, vlerësimin e elementeve plotësuese sipas nelit 27, kjo është e matshme, është ka apo nuk ka gratë shkencore, ka gjuhë huaj e tjera. Mund të më thoni pak, sepse kjo do të jetë mënyra se si ju do të bëni pikëzimin, pra çdo kandidati do t'i përcaktoni një numër të caktuar pikësh. Sigurisht metodologjia do të jetë publike, në atë moment mund të doja të zbuloja diçka, nëse është e mundur në këtë moment. Po patjetër, kjo është puna të cilën e kemi tani në proces. Dhe për të cilën ligji na jep në fakt 3 muaj kohë, nuk e filluar nga data 19 dhjetor kur Këshilli i Lartë i Prokurorisë u konstitua, u krijua. Janë 3 muaj, cilët mund të shpenzohen në shumë mënyra, po padyshim një nga mënyrat më të mira për të shpenzuar këto muaj është hartimi i një rregullore dhe një metodologjie që do t'i japi një dimension sasior atyre koncepteve që, siç thatë edhe ju, ose siç e nënkuptuat paktën, janë të tilla që janë vështirësisht të kuantifikueshme, të matshme. Është e vërtetë. Sasin. Kjo është arsyeja sepse do të jepi ligji 5 pikë aftësi organizative, 4 pikë aftësi organizative. Edhe më tej se kaq, Do themi aftësi organizative. Do duhet të japim një definicion. Çfarë janë aftësi organizative? Që do duhet ta ketë rregulloria. Dhe si mund të ketë aftësi organizative dikush që është një prokuror që nuk ka pasur funksione drejtuese? Po, do ketë një pikë minus ai kandidat që është një prokuror që nuk ka pas pozicione drejtuese. Një prokuror që ka pas pozicione drejtuese do ketë 1, 2, 3 pikë plus. Një prokuror që ka qenë drejtues në nivel rrethi do ketë 2 pikë. Një prokuror që ka qenë në nivel të përgjithshëm do ketë 3 pikë. Pra gjërat e natyre janë objekti i punës së rregullores dhe metodologjisë. Ligji, jo ky ligj keni ju në dorë, një ligj tjetër, ligji për statusin, parashikon që kur bëhet thirrja për shprehjen e interesit për ata që dëshirojnë të konkurrojnë për postin e prokurorit përgjithshëm, kjo thirrje duhet të shoqërohet edhe me metodologjinë, në mënyrë që gjithë kandidatët kuptojnë se përkundrejt cilave kriterë do të matet performanca dhe pesha e tyre si kandidat. E në këtë kuptim gara bëhet më e parashikueshme, bëhet më e ndershme. Unë e kam dëshirë, por e kam dhe për detyrë që të rri sa më shumë konkret. Në pyetje, ty marr një moment shumë konkret, në 24 kriteret profesionale për renditjen e kandidatëve. Pika A thotë përvojën e punës, që duhet ta merrni parasysh për pozicionin për cilin konkuron kandidati. Mund të më thoni pak se çdo thotë përvojën e punës që konkuron kandidati. Vite pune, çështje të cilat kanë mbrojtur, çështje që ka mbrojtur, ka fituar, apo çështje që ka mbrojtur dhe ka humbur. Të gjitha këto janë pjesë e kësaj metodologjisë, për cilin ligji na jep 3 muaj kohë. Edhe unë kam 6 ditë në detyrë dhe kjo metodologji nuk është gati. Por kjo metodologji do të japë përgjigje këtyre pyetjeve. Çdo të thotë eksperiencë pune që është relevante për postin, unë mund të kem idetë mia për këtë çështje, çfarë eksperiencë pune është relevante për postin e prokurorit përgjithshëm të Republikës së Shqipërisë. Ju kam dëgjuar në një intervistë, nga intervistat e fundit që keni dhënë sapo keni marrë postin, ju keni thënë kryetari është primos inter pares, i parë mes të barabartëve. Kështu që ndoshta po t'ju zhvesh pak nga pozicioni, nga kostumi i kryetarit dhe t'ju pyes juve si antar i KLP-s. Si e mendoni ju çështjet që ka mbrojtur një prokuror duhet të kenë vlerë në këtë vlerësim profesional? Kjo ndoshta bie në një kriter tjetër te kriteri i aftësisë profesionale. Kuptohet që një prokuror në karrierën e cilit mund të identifikohen çështje të mëdha, dhe çfarë është një çështje e madhe? Një çështje e madhe është një çështje që ka për objekt një shumë të madhe parash. Çështja e madhe është një çështje që ka për subjekt një person të rëndësishëm publik. Pra të gjitha këto janë çështje kundër çështjet bandave të strukturave çështje që kanë të bëjnë me vepra penale të rënda, si kjo që ju thatë dhe shumë tjera. Çështje penale të korrupsionit. Unë jam shumë i ndjeshëm në këtë pikë. Pra, një prokuror që ka treguar sukses në çështje penale. Kemi pasur në çështje korrupsioni? Padyshim që po. Po jo të nivelit lartë. Mund të listoni një ose dy që ju kanë mbetur ju? Pse do ta diun dhe jo ju këtë punë? Sepse ju do bëni vlerësim, nuk do bëj vlerësimun. Unë do bëj vlerësimin kur të shoh letrat. Unë s'kam këtë ditë tani. Unë jam po aq pak prokuror sa dhe ju. A do më thënë një fletë e bardhë, në momentin kur do të dërgojnë letrat? Absolutisht jo. Absolutisht po, më fal. Dakor. Dakor.
Reputacionin thotë që gëzon kandidatin në shoqëritë midis kolegëve si rezultati sjelljes së tij në ushtrimin e funksioneve dhe në veprimtaritë e kryera kur nuk është duke funksionuar funksionet e tij. Kjo është kriteret morale që është neni 25. To janë më të vështira për tu kuantifikuar, padyshim. E kuptoj. Veprimtarinë e kryera kur nuk është duke ushtruar funksionin, mund të mendojmë, besoj që nuk ka sjellje të dhunshme, nuk është zënë me policin në qarkullimit rrugor, nuk është kapur i pirë në drejtimin e timonit apo jo, ë? Patjetër, nuk diskutohet. Thash janë shumë të vështira për tu kuantifikuar. Reputacioni që gëzon kandidatin në shoqëritë midis kolegëve, sidomos midis kolegëve. Po këtu mund të shikohen gjëra, po spekuloj përsëri, sepse thash që po më kërkon produktin e 3 muajve punë për sigurisht po ju pyes thjesht si antar i këtu mund të spekuloj, mund të sa aktiv janë për shembull në mësimdhënie, sa aktiv janë shoqatat e prokurorëve, sa aktiv janë në ligjbërje, gjëra të natyre mund të merren si matës për reputacionin që një prokuror i cili ka marrë pjesë në hartimin e legjislacionit, një prokuror që është aktiv në shkollën e magjistraturës. Sjellja në ushtrimin si rezultati sjelljes së tij në ushtrimin e funksioneve, pra reputacioni që gëzon kandidatin në shoqëri dhe midis kolegëve, si rezultati sjelljes së tij në ushtrimin e funksioneve, po të pyesni sot prokuror të ndryshëm të Prokurorisë krimeve të rënda, me siguri nuk do të thonë fjalë të mira për prokurorin e Përgjithshme të Përkohshme, sepse i kanë artikuluar dhe publikisht shëntimet e tyre. Kujtoj këtu për çështjen e precedentit pretendës së unë nuk e di se si do të kuantifikohet ajo atje, ende jo, por sigurisht që nuk do kuantifikohet në këtë mënyrë, që të bëjmë në si thua gara populariteti atje, çfarë mendoni ju për këtë dhe themi 100 prokuror mendojnë që kjo është zonjë e nderuar dhe 105 mendojnë që nuk është zonjë e nderuar. Absolutisht jo, nuk do jetë gara populariteti. Ne do përpiqemi të gjejmë kritere të matshme, të kuantifikojmë një gjë që është vështirë të kuantifikueshme, është e vërtet. Këto që thash nuk e di a tingëllojnë të arsyeshme apo jo. Pra, sa aktiv është një prokuror në kauzat për grupin profesional. Aftësitë e përfaqësimit publik. Ç'do të thotë kjo? Sa ka dhënë intervista? Jo, një prokuror nuk presupozohet të jetë kaq aktiv në marrëdhëniet me publikun. Besoj që ky është një ingredient i figurës së kandidatëve që do të matet përmes intervistës. Dakor. Në cilat nga këto që ju pyeta konkretisht, pra vitet e eksperiencës, çështjet e mëdha që kam mbrojtur, se sa e duan kolegët apo nuk e duan kolegët, po që gjithsesi mbetet të harrojeni për të mos u bërë në kjo do të kuantifikohet në mënyra të tjera. Pak a shumë ato që thash edhe shumë të tjera që do jenë produkt i mendjes dhe i punës së gjithë. Sa këtyre person Arta Marku? Nuk e di fare, absolutisht. Edhe sikur nuk kemi pas kohën. Një nga gjërat që ka dalë gjatë kohës që ajo u dëgjua për postin e prokurorisë përgjithshme Përkohshme ishte mungesa e çështjeve të mëdha. Nëse kjo me letra ju se ju thap jeni një fletë e bardhë, do prisni letrat kur të. Nëse kjo do të jetë kështu siç e them unë, që ka dalë publikisht, do të jetë minus për zonjën Marku? Padyshim që po. Do të jetë minus. Padyshim që po. Siç do të jetë plus fakti që ka shërbyer prokurori përgjithshëm. Absolutisht po. Do të jetë një konglomerat faktorësh, ingredientësh të cilëve ne do ju dhënë pikë. Është një punë shumë e vështirë. Po ta kishit ju këtë detyrë të ndonjë tjetër, do të kishin venduar në kokë. Për faktin tuaj të mirë kam unë, edhe kolegët e mi. Unë kam zgjedhur të bëj detyrë për cilën jam shumë besoj i angazhuar dhe shumë me dëshirë bëj këtë gjë. Nuk pastaj se si e bëj me publikut. Dhe një pyetje të fundit për SPAK-un. Është struktura e posaçme antikorrupsion. Tham kemi byron kombëtar të timit që është polici gjyqësore, kemi dhe prokurorinë e posaçme. Kriteret për përzgjedhjen janë tek për saktuara në ligj. Do të bëhet një thirrje publike dhe ju do t'i zgjidhni prokurorët se u ndala më gjatë prokurori i përgjithshëm. Po, shumë shpejt. Thirrja publike për kandidatura për pozicionet në SPAK do të vinë nga antarët e Prokurorisë krimeve të rënda? Unë besoj që ai është një grup i natyrshëm kandidatësh që të kalojnë te SPAK-u. Ata do kenë edhe disa besoj ca avantazhe në pikëzim për shkak të faktit që kanë punuar me krime të rënda, kanë punuar me korrupsionin, padyshim që kanë avantazhe, por nuk kanë asnjë garanci që do të jenë ata prokurorët e SPAK-ut. Prokurorët e SPAK-ut mund të jenë gjithë prokurorët e Republikës së Shqipërisë, si plotësojnë ato kushtet e përgjithshme të ligjit, eksperjenca, specializimi e kështu me radhë. Pra nuk ka asnjë paragjykim sa i takon përzgjedhjes kandidatëve dhe zgjedhjes antarëve të SPAK-ut në llogaritë fundit. Një avantazh për prokurorët aktual të krimeve të rënda, natyrisht që po, për shkak të ballafaqimit me atë pjesë të kriminalitetit që ka potencialin ta shkatërrojë më fort shoqërinë tonë edhe mënyrën tonë të jetesës.
Zoti Gent Ibrahimi, kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, unë ju falenderoj që ishit këtu me ne një ditë pasi keni bërë mbledhjen e dytë ku keni përcaktuar 3 rregullore ngritjen e komisioneve që do të rregullojnë punën tuaj në muajt e ardhshëm. Ju faleminderit që ishit me ne. Faleminderit për ftesën. Nderuar teleshikues, Ftuari vjen sërish pas një viti. Unë ju falenderoj dhe ju uroj gëzuar këtë vit me të gjitha gjërat që ju dëshironi për veten dhe familjen tuaj. Bashkë mirupafshim.